Fëmijët e ansamblit Art Beslidhja mbajtën një koncert në qendrën kulturore të fëmijëve Gjergj Lacaj, të veshur me kostume tradicionale të zonës, në antingujt e çiftelisë, instrumentistët e vegjël përcollën pjesë të ndryshme muzikore, ndërsa nuk munguan as këngët dhe vallët folklorike. Interesi i të rinjve për folklorin po vjen gjithnjë në rritje. Në këtë mënyrë tradita po përcillet ndër breza, thot drejtuesi i ansamblit Art Beslidhja Le Shprenga. Ka 10 vite që kam organizuar ansamblin Art Beslidhja, e kam filluar me 5 nxënës, edhe sot kam me 75 nxënës gjithsesi në gjithë Lekën. Edhe masi jam marr vetë në qytet me folklorin, un kam qejf të përcjell folklorin tradicional të trevës së Lekës të Brezëderit. Me thënë realitetin, mund të them që Lekë është në trevat më të veçanta në Shqipëri, që kam shumë fëmijë që kërkojnë të vinë çdo ditë për valle folklorike edhe për çifteli. Lekë e ruan traditën, Lekë e ruan folklorin. Ky ansambël me protagonistë fëmijët po ruan më së miri traditat e zonës, shprehen autoritetet lokale të pranishëm në këtë aktivitet. Ne duhet t'i referojmë gjithmonë traditës, sepse aty janë rrënjët tona. Aty është historia jonë. Dhe rrënjët e traditës tonë pikërisht vazhdojnë t'i ujisin këto kostume të bukura, ato vegla muzikore që parët tanë i krijuan dhe shekuj. Këto talente që Leshi në fakt po i promovon dhe po i grim për dit, do t'jenë në të ardhmen një vlerë e shtuar për artën dhe për kulturën e qarkut të Leshës, që do të krenohemi, jam i bindur që do të krenohemi edhe në të ardhmen. Kanë kaluar shumë vite edhe ne shikojmë që akoma kjo Leshë e ma të qëndrushëm historikun e saj me kostumografi, po edhe me çifteli. Koncerti folklorik i artistëve të vegjël zgjati për rreth një orë, duke tërhequr vëmendjen e shumë të pranishmëve, ndërsa drejtuesi i ansamblit Art Beslidhja Rapsodi dhe instrumentisti Le Shprenga u vlerësua me titullin Princi i Artit Tradicional i Qarkut të Lezhës nga Qendra e Artit dhe Kulturës Shqiptare.